să te duci la mine și faci stați, eu mi-am pe după să te duc pe ca o poace, eu te înștept, eu tot. Chiar dar aici când aplaudu, dar și cam boate. Și bine, în ea ce a tot ce primit în fund, se edhe pe trit, edhe pe roti, kam qenë të në fund gazetar pavarit për dhe kësë. Bravo! Një kodrë shumë është të kamarit. Në vitë politik, tash, po një interesën, për dhe kërë kur do t'i ka posë punë ma keqë? Me, së të shkohë, kërë që dhe një karo, posë ja ka marrë besimin për mes për fasuzë në përëme. Kretë raportet kredibile janë poshtë. Unë e kom në dzu raportin e progresit, asë një centimetrë, nuk është më mirë se vitit të rritë. E dhe të është, unë kisha në tonë qysh kanë mund më të rrëru me i qëtarë pashë në këtë moment për dhe kjetë. Ju për thoni që unë e përhim politikë, për dhe kemë më ndryshu politikë, a është politika ma e mirë, pëse më ndryshu një politikë që është shumë e mirë. Që është shumë e mirë, atër s'ka nevoj më ndryshu. Që ose për dhe kërja, ka dikull mangësia të situacionë, atë janë kushat profesionale, o një për shumë ekspertisë. A e se më një qatë ekspertisë që këtama me bua ndryshime. Edhe, dhe shta me konë që vesh një që në ka mund ka impresionu për dhe të janë të 30 muj, është taj kreativiteti shumë i madhë me gjithë fajtor për dërshtime. A e një pjesën e për tije politike? Ok. Dhe shta me thonë, se me qasë jenë vetë vendosë. Ashtë të vërtet që për të këja edhe kryeministri thalë që kërë ka në nëshkru marveshën e Rambojes, lideri ju ka qenë kundër asaj marveshje, as atë kohë. Edhe ju keni ndryshu, e keni ndryshu. Ka qenë lideri vetë vendosë, për si s'ka fatë vetë vendosë. Ka qenë Albin Kurti, ka qenë kundër marveshjes. Jo, ashtë mirë me shpjegu, atë kohë. Qëtës ka qenë? Me ka di, urna? Po, ka qenë kundër marveshjes Rambojes. Lideri vetë vendosë. Oke, edhe ka qenë pra kundër marrëveshjes së Rambojes e si rrjedhoja se marrëveshje Kosova është sa të tukuash. Si rrjedhoja se marrëveshje edhe në shkrimi që ka bëha saj, edhe mandej ka orë dhejtë shpallë e pavarësis, e Levizia dhe vendosja e cila fillimisht i ka qytë okupator gjithë të furcat që janë këtu, ka bon një U-turn kështu të atashe në momentën fundit edhe registru dhe si parti politike, ma tje, si Levizie, edhe në momentin e fundit aja ka qenë kundër NATO-s, ka qenë kundër prezencës, ka qenë kundër interferimeve të bashkisë ndërkombëtare, ka bërë një shtetë sovran paka shumë me kompetencë, jo me kompetenca, po me një sovranitet si të korejës veriu me posë Kosovë aftë, edhe kur kush mas marrë përzim punë të una. Momentin kur na i nahim partinë demokratike të Kosovës, kjo është e perceptimit, të mundë më të dokë moment ku PDK-ja nuk është në gjendje të mirë, mendoj, nuk ka reputacion të mirë, sondajët të tregojnë të kundërtën, me vetëm send që mund të ulë para zgjedhjeve në sondajët. Si mas sondajëve të fundit, porositën a prej Lidhës Demokratike të Kosovës, cilat i ka realizu Gali Gobi, për të kjo është 35%, le të kjo është 27% e kështu me rrallë. Mirë po, atë prapë, po thamë, porositën a prej një partijet tjetër që është mundit me posë pak në pikim. Pra ndaj, krizën institucionale, pëse do një mu bo, kështë spetit. Krizën institucionale e ka shkaktu presidentës e ideu i cili e ka shkerë kushtetutën e i cili ka morë vendim gjykata kushtetuse që e ka shkerë kushtetutën, optin më të nërë. Fatmirës ideu është i Lidhës Demokratike të Kosovës. Kur dhatër heqë, kur të të rrumë në shkarku prej atyjt, e murë partijën e vetë dhe qiti, masi që ishtë atu datë a zjedhjeve. Ka qenë të rame të shkurë ti datë të zjedhjeve. E qka ta shkurë? Për të kemë me mojtë vetën, dhe me të rame të shkurë? Krizën e ka shkaktu Lidhë Demokratike të Kosovës. Adin, dhënë me thonë, me zonë, mas më tutë. Ata ka shkaktu. Për të kemë ka posë bulletë më shku dhe me të rame të shkurë të zjedhë të parakoshme. Prezidenti i Lidhës Demokratike ka shkejtë kushtetutën. Sëtë është prezident në deri. I një subjekti i cili ka shkejtë kushtetutën. Afin më të nërë. Ajnë të thonë atyra që duke më shku në histori. Edhe më përmend emri ti. Emri ti ka më përmend literatura. Të drejtës kushtetuse që njënim i prezidentve që me një vendim meritor, me një gjykim gjykatës kushtetuse, o shtërgu që i ka shkejtë afin më të nërë. Të kushtatë që i do partia është marë mirë në vëtë, më të në tamë që i të atërë një pejsojnë politikë momentarë,
është partia atër me kredibile, në falim dhe zhvete dosa nuk është prej kredibil. Jeni, dhe më thonë, tash e keni shkire një biznesën të malë, a keni politika ma e tiste. Mirë, mirë e ki, përgjigja shumë mirë e ki. Pa kur farë dushimi, besoj që se cili subjekt politik, se cili njëri në këtë jetë, po nga bimje. Edhe burnia, ose jo burnia se që është më kjesë, mizogjene, po nera, deri, është në pranu gabimet, edhe me punu aktivisht për mësën gabimeve. Unë e vetë në arsyja përse këndi në PDK, është që në furë për gabime, a unë më në thonë njeri pa problem, shumë ferë, jo ferë është që këtë që këra shu janë kom për tronë në po që apë din nga të parë PDK, se saksisht gjenë shkrimet, një mas një, mas një, mas një, mas një, dhe bëha dhe një televizive, edhe me në parë PDK, ku vëmë qenë principialisht këndër pikave për cilë kemi folë. Po kur i kemë po, që ka në bashkon, edhe po folë me kërmisin të që për adherimin në për politikë, e po po që këtu ka një sinceritet me ndryshu sene, si jenë të kërë për legacy, po ka në 30 mbi qëtë legacy, kote tjera për me atë rezultat me thonë qërë, me thonë, për një mandat e gjysë, që kjo është dërëzru. Shqipër qërë, okej, ndrojmë qeverin, po besoj që saksisht që gjithë momentimi, ku këtë kërë është ma dorta, po është ma furta, se ka një numër koherent njëzve që besojnë që atajnë opcione që kam dërëzru rezultate këtë Kosovën. Ok, të shkojmë me pyetjen e fundit, sepse li ora dhe dhe së vete do të shkojmë në klasë. Plina. Gjinera me i thanë studentë e vitit 2. Jo. A kene pas ofertë prej ferët, një bashkan gjitë ferët, nëse po, atëherë, pëse jo. Se që kene bashkan gjitë ferët, po për dhe kësë. Prej ferët jo nuk këmë pas ofertë. Këmë pas ofertë a maherë një partive tjera politike. Duke fitu nga levizet, qytetarë ora, edhe më tutje më posë firta për më kysu politikë, është të vërtit, është qështje ego shumë dhe të më konë, është shumë letë me vendosë me formu një parti politike, apo një devizi, 500 në shkrimi, 1000 në shkrimi, se di sa është ajo, po është pak ma eronë me vendosë më futë brenda një subjektit madhë, edhe dush me ule ego në dhe dush më konë për toke me rejtë brenda ati subjektit, sepse aty ka njerës që kanë kontribu dhe që janë pjese ati subjektit për një kod gjatë. Na kemi zilë si trungën e dykë, kemi tërgu pak ma më desë, nuk kena dash më konë kryetarë partije, nuk kena dash më konë sekretarë për gjithë shëmë, atë në kryetarë i parë, asë i dytë, asë i trejtë, jemi futë në një konkurencë, e cila është konkurenca partija që jep e ko brenda vetës, vlerën e konkurencave, më të mdoja për i qëta subjekteve tjera politike. Unë e ko pas ofertë i një shpendë, një shpendë, një shpendë, një shpendë, një shpendë, një kërë këmë vitu në kampionatën e debatit, ta e ka qenë shefi i grupi debatus 96, 97, 95, për bilik të në shumë për manere. Edhe, për mu ka qenë një qashtje, këmë qërë ore që ka ka, si subjekt politike që i ka të tu, ku pa që nuk mu në ka një politikë, kërë ki që ka që diapazonë në bëshku, nuk ka mu ka më qërë shumë atë gjanë, së mu në është hope sells more than fear, my friend. Si e nana e Koreja Veriore, nuk kena Gjorgji, nuk kena Ukrajin, nuk kena Sërbite ke fundit, nuk besoj që gjanë një këtër qaqe kjeqe që nga tuta është revolucion e po. Jo, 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 na ju të fojt për një proces demokratik, qatë proces demokratik që unë po. Kompjuten e edhe në nëmën temë, së pojtë, long temë drejni, ka qenë student, kompjuten ambasador në Norvegjisë, kompjuten ambasador në Francës, kompjuten ambasador në Amerikës, kompjuten Jim O'Brien ka qenë të akoni zamenit i mërden Obrajt, kompjuten Kajetin në Norvegji. Me shumë njerë që këmë besojë mendimet e tëne, dhe në kanë thonë që shumë a letë me popartim, qërë milionjeri, ku është, a kanë a qërë dhe pare, një më berate, në nëse. Dhe kanë shumë letë, nësë pajtoni me kërgën, po për fillime, diqka, edhe 5 në shkime, edhe bile bile me ofanzivë një mediale, besoj që i pavarë, bile i qashuat edhe qeverin shumë a letë, edhe kësha mojnë ashtë da një votë, po jo, me Imrena struktura është me këqyrë për qaj politika është, më në qajo për ti këqyrë kada ka dole me interesat e tuja, me përkut me interesat e sektorët e tjerë, votën temë për votën tane, qaj marveshje që i bojnë me njësë subjektve, me njësë antarve, me njësë njërë, qaj është politika. Unë besoj që potenciali shumë i malë ka qenë në PDK me bo qasilë dhe marveshje, se sonë ferë, me gjithë respektin që e kom për ta. Ju falendore për zemë si profesionalin e juj, ju falendore për të vazhdojmë në të qatë të politike, në të rrimë të sve.